Vetëm pa kohë pasi kryeministri Rama mbylli takimin e radhës me biznesin, përfaqësues të sipërmarrjes ankohen se qeveria vetëm po premton. Të ftuar në studion e Ora Ekonomi, kreu i dhomës së tregtisë Nikolin Jaka dhe ai i dhomës së fasonistëve Gjergj Gjika u shprehën pesimist për nismat e qeverisë. Sipas Jakës, premtimet e ekzekutivit po vazhdojnë, por brenda këtij viti në zbatim do të vijnë vetëm strukturat dhe asgjë tjetër. Nëse ne kemi 4 muaj që kemi një iniciativë të Këshillit Ekonomik Kombëtar, u desh 4 muaj për të prezantuar sekretarin e përgjithshëm të Këshillit Ekonomik Kombëtar. Dhe po ashtu, unë jam i sigur që do shkoj edhe 2-3 muaj të tjerë për të funksionuar kjo këshill, pasi është portali për të hapur, webi për të hapur, gjëja për të funksionuar, stafi për të ndërtuar, ligji për të kaluar në parlament. Pra i bie që një vit i qeverisë ikën duke krijuar një strukturë dhe duke prezantuar këtë strukturë që është dhimbje të analizosh që një qeveri merret një vit për të prezantuar një strukturë që është në shërbim biznesit ndërkohë që s'ka filluar akoma eficienca e saj. Realisht nuk po e shohim partneritetin, që realisht nuk po e shohim atë ekselencën që na është premtuar. Po ashtu edhe kreu i dhomës së fasonistëve Gjergj Gjika shprehet se qeveria nuk po bën asgjë konkrete për biznesin. Ne shohim personalisht një përpjekje pozitive të qoftë të kryeministri, qoftë doni ju, po edhe të 2-3 ministra, si ministri i zhvillimit ekonomik etj. Por këta janë të veçuar nga administrata, e cila do të aplikojë këtë frymë të tyre. Pyetja ime sot për kryeministrin ishte, a të dëgjon administrata jote, zoti kryeministër, për to që po flet me biznesin? Pse flet? Dhe duket sigur ka ardhur dje nga aeroporti dhe ka zbritur në Tiranë. Administrata ai ka out komplet. Në të çfarëdon niveli që të flasim. Gjatë emisionit, përfaqësuesit e biznesit të ngritën një sër shqetësimesh, ndërsa kërkuan që të aplikohen taksa të ulta në mënyrë që të thithen sa më shumë investime dhe për të rritur konkurrencën në rajon. Dhe urojmë që të jenë politikanët